Kompania BioNTech tha se fabrika e saj re në qytetin gjerman të Marburgut dhe një zgjerimi rrjetit të prodhimit të vaksinave të saj nga kompanitë të tjera do të rrisin nivelin e furnizimit me vaksinën kundër koronavirusit këtë vit. Es zeigt, dass auch alle Firmen, die mit uns arbeiten, uns Kjo tregon se të gjitha kompanitë që punojnë me ne na mbështesin jashtëzakonisht, se ne ishim në gjendje të arrinim këtë në një kohë kaq të shkurtër. Kjo përfshin sigurisht furnizuesit, por edhe familjet dhe miqt të cilët na inkurajojnë çdo ditë për të bërë punën tonë, tha Valeska Schilling, menaxhere e prodhimit në fabrikën e BioNTech në Marburg. Masat dhe diskutimet shtesë me partneret e mundshëm për të zgjeruar më tej kapacitetin prodhues dhe rrjetin janë duke vazhduar, thuhet në një deklaratë të kompanisë. Deri në fund të javës së kaluar, më shumë se 200 milion doza të vaksinës ishin shpërndarë në më shumë se 65 vende dhe aktualisht janë nënshkruar marrëveshje për shpërndarjen e 1.4 miliard dozave në vitin 2021, than drejtuesit e kompanisë BioNTech. Rritja e prodhimit pasqyron rritjen e kërkesave për më shumë doza të vaksinës. Përpjekjet për të rritur nivelin e prodhimit në objektin e saj në Marburg, ku nisi prodhimi vaksinës në shkurt pasi BioNTech bleu ndërtesën nga kompania Novartis vitin e kaluar, po bënin përparim të jashtëzakonshëm, tha shefi ekzekutiv dhe bashkëthemeluesi i kompanisë Ugur Sahin. Agjencia Evropiane e Ilaçeve javën e kaluar miratoi kërkesën e BioNTech për përdorimin e vaksinave të COVID-19 të prodhuara në këtë fabrikë, e cila pritet të prodhojë rreth 1 miliard doza në vit. Sie müssen sich vorstellen, dass man jetzt in wahnsinnig kurzer Zeit unheimlich viel gemacht hat, unheimlich viel erreicht hat. Është bërë një punë e madhe brenda një periudhe të shkurtër kohore. Procesi i prodhimit është transferuar këtu, qendra e prodhimit të produktit është rindërtuar pjesërisht dhe gjithë kjo është arritur brenda 5 muajve. Një pjesë e fabrikës tashmë punon pa ndërprerje dhe pas hapjes së plotë të pjesëve të tjera këtu do të prodhohen 750 milion doza të vaksinave në vit. Tha menaxherja e prodhimit në fabrikën e kompanisë BioNTech në Marburg. Bazuar në porositë e deritanishme, BioNTech tha se pret 9.8 miliard euro në të ardhura nga shitja e vaksinave këtë vit. BioNTech më parë ka thënë se kishte një marrëveshje për ndarje të barabartë të fitimit dhe kostos me kompaninë amerikane Pfizer, e cila përjashton Kinën, dhe një marrëveshje për ndarje të fitimit bruto 35-40% me kompaninë Fosun Pharma në Kinë. Kompania BioNTech po punon gjithashtu për prodhimin e një doze të tretë të vaksinës së saj, e cila do të pasonte regjimin standard me dy doza për të zgjatur mbrojtjen kundër COVID-19-s të shkaktuar nga variantet e reja.